Ky grup i fundit e ka arrit vlerën dhe mirësinë ma të madhe tek Allahu Azza wa Jall. Kush janë këta? Nxito për te Allahu Azza wa Jall. Nxito në punë të mira. Të pasurit kanë ble toka e ne nuk kemi ble. Të pasurit kanë ndërtuar banesa e ne nuk kemi ndërtuar. Të pasurit me vetura të shtrejta e ne ndoshta me të lira. Për ata të cilët falen në safin e fundit. Për ata të cilët falen atje te këpucët. Nëse nuk jemi të parët, së paku mos të jemi të fundit, të fundit në xhami, të fundit në saf, të fundit në punë të mira, mos qëndro i fundit. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Falënderimi i takon Allahut subhanehu ue teala, Atë e falënderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ia dërgojmë dashurit tonë Muhammedit sallallahu alejhi ue sellem, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, Nuk ka dyshim se kjo fe, se ky din është i zgjedhur nga Allahu Azza wa Jall, e vetmja fe e vërtetë e pranuar tek Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu edhe pjesëtarët e këtij dini, edhe besimtarët, edhe muslimanët janë njerëz të zgjedhur, ashtu siç tha Allahu Azza wa Jall në Kur'an, Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina. Pastaj ne ua lamë trashëgimi librin, Kur'anin, fenë Allahut azza wa jall, robërve tanë të cilët ne i kemi zgjedhur. Mirëpo, këta njerëz të zgjedhur, të gjithë besimtarët, Të gjithë muslimanët nuk janë në një rang, nuk janë në një shkallë, nuk janë në një kategori në bazë të Islamit dhe të imanit dhe të veprave të tyre. Tha Allahu Azza wa Jall, "Fa minhum zalimun li nafsihi." Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khayrati bi idhnillah dhalika huwa al fadlu al kabir. Këta njerëz, të gjithë muslimanët, të gjithë besimtarët janë në tri shkallë, të parët e tyre, fa minhum zalimun li nafsihi. Një kategori, një shkallë, janë ata të cilët janë musliman, mirëpo i bajnë zullum, i bajnë padrejtësi vetes së tyre. Kush janë këta? Këta janë ata të cilët i lanë herë pas here farzet, obligimet e Allahut Azza wa Jall dhe bien herë pas here në gjunahe të mdhaja ndaj Allahut Azza wa Jall. Këta janë musliman, mirëpo i bajnë padrejtësi vetes së tyre me gjunahe ndaj Allahut Azza wa Jall. Wa minhum muqtasid. Dhe disa prej tyre janë mesatar, nuk janë nga grupi i parë dhe nuk janë nga grupi i tretë, janë ata të cilët i çojnë në vend farzet, Ruhen nga haramet, mirëpo nuk kanë shtesa të tyre, as nuk ruhen nga gjunahet e vogla e as nuk veprojnë gjëra vullnetare sunete që t'i shtojnë punët e mira. Ndërsa grupi i tretë, tha Allahu Azza wa Jall, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. E disa prej atyre janë ata muslimanë të cilët bajnë gara në punë të mira me lejen e Allahut Azza wa Jall. Dhalika huwa al fadlu al kabir. Kjo, kjo në fund, ky grup i fundit e ka arrit vlerën dhe mirësinë ma të madhe tek Allahu Azza wa Jall. Kush janë këta? Ata të cilët mundohen të bëjnë gara në punë të mira, ata që çdo herë mundohen të jenë të parët në rrugën e Allahut Azza wa Jall, ata të cilët i nënshtrohen fjalës së Allahut Azza wa Jall, wa sari'u, shpejtoni, nxitoni, ngutuni, megjithëse besimtari në jetën e tij nuk duhet të ngutet, në jetën e tij duhet të jetë i kujdesshëm dhe çdo ngutje, çdo nxitim ka mundësi që t'i shkakton atij pasoja, dëm edhe fatkeqësi. Mos u ngut, mos nxito shumë, qëndro i kujdesshëm, vetëm në një rast, vetëm në një gjë, njeriu në jetën e tij duhet të ngutet sa ma shpejt, mos u vono, mos qëndro i fundit, nxito që të dalësh atje i pari. Kur Tha Allahu Azza wa Jall, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Nxito, ngutu, shpejto në faljen e Allahut Azza wa Jall dhe në xhennetin e Allahut i cili është sa qiejt edhe toka i përgatitur për njerëzit e devotshëm. Nxito për te Allahu Azza wa Jall, nxito në punë të mira, nxito që të jesh i pari në ibadet ndaj Allahut Azza wa Jall, që të jesh i namazit, që të jesh i safit të parë, të jesh i pari në mësimin e Kur'anit, në leximin e Kur'anit, i pari në dhanien për hir të Allahut, i pari aty ku duhet, mos qëndro i fundit, nxito, ngutu për te Allahu Azza wa Jall. Kështu veproi Musai alayhis salam, të cilit Allahu Azza wa Jall i caktoi vendin dhe i caktoi kohën kur do të flet me Allahun. Musai alayhis salam i mori 70 vetë me vete dhe u nis që të arrijë në vendin e caktuar, në kohën e caktuar, ku do të flet direkt me Allahun Azza wa Jall. Mirëpo, mirëpo Musai alayhis salam u ngut, mirëpo Musai alayhis salam nxitoi dhe arriti para të tjerëve. Tha Allahu Azza wa Jall, "Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa?" Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. I tha Allahu Azza wa Jall, "O Musa, pse u ngute ti para popullit tand? Pse nxitove ti mbrine ma herët?" Tha Musai alejhi selam, ata janë duke ardhë pas meje, mirëpo une u nguta, une nxitova pak, për çfarë arsye? Wa axhiltu ilejke rabbi li terda, u nguta, nxitova të vij te ti, që ti ja Rabb të jesh me mua i kënaqur, të nxitojmë që të arrijmë kënaqësinë e Allahut, të nxitojmë të arrijmë shpërblimin e Allahut, të ngutemi për në faljen e Allahut Azza wa Jall, të ngutemi për në vepra të mira, ashtu siç janë ngut, ashtu siç janë nxituar, ashtu siç kanë bë gara të parët tanë besimtarë, ashtu siç nuk u rehatuan sahabët, të cilët shkuan te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thanë: Ja Rasul Allah, ne mundohemi dhe të pasurit mundohen. Ne falemi dhe të pasurit falen. Ne agjërojmë dhe të pasurit agjërojnë, mirëpo, mirëpo të pasurit japin nga pasuria e tyre e ne nuk kemi çfarë të japim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, a doni t'ju tregoj një gjë e cila është sadaka, e cila është lëmoshë, nëse e veproni, do të jetë sikur të keni dhanë për hir të Allahut azza wa jall. Po ja Rasul Allah, u munduan që të bëjnë gara, megjithëse të varfër, Jo gara në çështjet e dunjas, edhe ne bëjmë gara, edhe ne nxitojmë, edhe ne mundohemi, edhe neve ndoshta na shkaktojnë xhelozi të pasurit, mirëpo për çfarë? Të pasurit kanë ble toka e ne nuk kemi ble, të pasurit kanë hap biznese e ne nuk kemi hap, të pasurit kanë ndërtuar banesa e ne nuk kemi ndërtuar, të pasurit me vetura të shtrejta e ne ndoshta me të lira, të pasurit me veshje origjinal e ne kemi mbetur mbrapa. Jo, jo, te sahabet ishte xhelozia me të pasurit, mirëpo, jo për këto çështje të cilat ndoshta ju takojnë njerëzve të dobët. Sahabet kishin një lloj gare në zemrat e tyre me të gjithë, edhe me të pasurit. Të pasurit falen, agjërojnë, japin, ndërsa ne nuk kemi të japim për hir të Allahut Azza wa Jall. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thoni pas çdo namazi nga 33 herë Subhanallah, nga 33 herë Elhamdulillah, nga 33 herë Allahu Akbar. Kjo do të jetë për ju sikur ajo sadakaja që japin ata. Filluan që të thonë dhe nuk u rehatuan. Shkuan te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasul Allah, edhe të pasurit kanë dëgjuar, edhe ata janë duke thanë të njëjtën. Përsëri në siklet, përsëri në garë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo është mirësi e Allahut që ja jep atij që dëshiron. Mirëpo besimtari është në garë, mirëpo besimtari është i nxituar që të arrijë shpërblimin e Allahut azza wa jall çdo herë në ibadetin e tij, andaj në çdo ibadet, edhe në ditën e xhuma, edhe në namaze tjera, edhe në agjërim, edhe në Kur'an, edhe në sadaka, edhe në çdo punë të mirë, të nxitojmë të mundohemi të jemi të parët, nëse nuk jemi të parët, së paku mos të jemi të fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Tha për në ditën e xhuma, për në namazin e xhumas, ai i cili lahet, merr gusëll në ditën e xhuma dhe arrin në xhami në kohën e parë, e ka shpërblimin sikur të jep sadaka një deve, ta therë një deve kurban dhe ta jep sadaka. Ai i cili vjen në kohën e dytë, e ka shpërblimin sikur të jep sadaka sa një lopë. Ai i cili vjen në kohën e tretë e ka shpërblimin sikur të jep sadaka sa kur ta therë një dash dhe ta jep atë ta shpërndan te nevojtarët. Ai i cili vjen në kohën e katërt sikur ta therë një pulë dhe ta jep atë. Ai i cili vjen në kohën e pestë, pra në kohën e fundit, Para se të thret ezani dhe të fillon hutbeja, e ka shpërblimin sikur ta jep një vezë sadaka. E pastaj tha, pastaj kur imami të hyp në hutbe në mimber dhe të fillon hutben e tij, melajket, melajket ndalen dhe qëndrojnë duke e dëgjuar ligjëratën. Në hadithin tjetër, tha melajket i regjistrojnë emër pas emri, i pari, i dyti, i treti, Kur të fillon hutbeja, i mbyllin fletoret. E ai i cili vjen ma vonë, a nuk e ka shpërblimin e xhumas, ai e ka shpërblimin e xhumas, mirëpo, nuk është regjistruar në fletoret e melajkeve, të cilat qëndrojnë në dyert e xhamive në ditën e xhuma. Edhe në këtë rast, sa prej njerëzve qëndrojnë të fundit, Të fundit në xhami, të fundit në saf, të fundit në punë të mira, mos qëndro i fundit, nuk ka asnjë shpërblim më të madh, përkundrazi, shpërblimi është më i vogël për ata të cilët falen në safin e fundit, për ata të cilët falen atje te këpucët, për ata të cilët dertin më të madh e kanë Kur do të jep selam imami nga ana e majtë dhe dhe ta zgjasin dorën t'i marrin këpucët dhe me vrap. të dalin nga xhamia. Shpërblimi ma i madh është ma para, në safin e parë, në safin e dytë, sa ma afër, mos qëndro i fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të cilin e shënon Imam Muslimi, tha, disa njerëz qëndrojnë mbrapa, atje në fund, ndoshta edhe jashtë xhamie, atje çdo xhuma dhe në çdo ibadet ndoshta i gjen të fundit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, disa njerëz vonohen, qëndrojnë mbrapa derisa Allahu azza wa jall t'i len atje mbrapa. Është rrezik, besimtari duhet të nxiton, besimtari duhet të mundohet, besimtari së paku duhet ta ketë qëllim që të jetë me ata që janë para dhe jo me ata që janë të fundit, e së paku të mundohemi të arrijmë një gjë të tillë, të garojmë në punë të mira, të shpejtojmë në faljen e Allahut, në shpërblimin e Allahut, në kënaqësinë e Allahut. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban prej atyre që garojmë në punë të mira. Allahu të na ban prej atyre që shpejtojnë për te Allahu, të na ban prej atyre që nxitojnë në faljen e Allahut. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu mos të na ban prej atyre që janë të fundit në ibadetin e Allahut Azza wa Jall, që janë të fundit në synimin e tyre për në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimanët kudo që janë Allahu t'i ndihmon, gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson, të varfërit tanë Allahu t'i pasuron, të sëmurët tanë Allahu t'i shëron, të vdekurit tanë Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i tij të na shpëton, në Xhennetul Firdeus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.